Prokuroria pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit përgjithshëm në Tiranë ka përfunduar hetimet dhe ka dërguar për gjykim dy ish-drejtorët e Autoritetit të Mbikëqyrjes Policore Gzim Sala dhe Artiol Saliasi, të akuzuar për veprën penale shpërdorim detyre. Sipas organit të akuzës, hetimet kanë provuar se të dy ish-zyrtarët kanë lejuar dhe mundsuar në mënyrë të paligjshme punësimin e Muçi Shalianit, i njohur si Sheqeri, i cili humbi jetën pas një atentati me armë zjarri në rreth rrotullimin e Rinasit pranë aeroportit Nën Tereza, ku mbeti i vrarë së bashku me Gilman Dodanin. Prokuroria sqaron se Shaliani është punësuar në kundërshtim me ligjin numër 2021 për Agjencinë e Mbikëqyrjes Policore dhe rregullore përkatëse për organizimin dhe funksionimin e këtij institucioni. Sipas hetimeve, veprimet përgatitore për dokumentacionin janë kryer nga Gzim Sala në cilësinë e drejtorit të personelit, ndërsa vendimarrja përfundimtare është marrë nga Artiol Saliasi në cilësinë e drejtorit përgjithshëm të komanduar në atë kohë. Organi i akuzës thekson se dy ish-drejtuesit kanë qenë në dijeni të shkeljeve ligjore dhe mungesës së kushteve për punësimin e këtij shtetasi, por pavarësisht kësaj kanë vijuar procedurën duke kërkuar mënyra për të anashkaluar ligjin. Sipas prokurorisë, pas paraqitjes së kërkesës për punësim nga Shaliani mes dy drejtuesve, janë zhvilluar komunikime për të gjetur rrugë që të mundsonin pranimin e tij në strukturë, edhe pse dokumentacioni paraqiste dyshime. Nga hetimet rezulton se Muçi Shaliani është punësuar në mënyrë të paligjshme në AMP për një periudhë shumë të shkurtër, nga data 9 shtator 2025 deri në 16 shtator, ditën në cilën ndodhi aksidenti ku ai humbi jetën. Gjatë kësaj kohe, ai është paguar me pak të rregullt, ndonse nuk është paraqitur asnjëherë në punë dhe nuk ka kryer asnjë detyrim funksional. Prokuroria vlerëson se veprimet dhe mosveprimet e dy ish-drejtorëve përbëjnë elementet e veprës penale të shpërdorimit të detyrës, duke cënuar rënd ligjshmërinë dhe funksionimin e institucioneve shtetërore. Çështja tashmë i kalon për shqyrtim gjykatës, e cila do të vendosë mbi përgjegjësinë penale të tyre.